disa njerëzve është akomoduar koka jo më kanë dhe të të rëgjë. Ja futemi këtu këtë gjerë. Mirë dita. Mirë se erdhe, zotë ministër. Si jeni? Mirë. Falenderit. Jo më që falenderit. Përshëndetje, si jeni? Mirë dita. Person përveç se futbolisti kalibrit, po edhe njëri fantastik. Nuk e kam njohë shumë nga afër, kemi pas pak njohje nga afër, po shumë respekt. Dhe më kujtohet që gjithë flisnin me superlativa si qënë Tirana. Faleminderit. Ishte vërtet i mirë. Por ne mbetëm në këto rrethana se ai kur lojti futboll ai aq paguaj. Kur ishte trajner deri ditën që vdisë, vdisë me një infrakt. Po pra, e pati të menjëhershme. Të menjëhershme. Ne mundohemi, unë mundohem nga mëngjesi në darkë punoj. Tashi në radhë dhe kjo, fatkesi si të gjithë shqiptarëve, urojmë ta kalojmë të tërë sa më mirë, kemi patur mbështetje në punojësve të bashkisë kanë qenë këtu për ditë me ne, pavarësisht fatkeqësisë që na ra, na kanë bërë krahu, na kanë pyetur, edhe në tërmetin e parë, pa të dëmë ju në tërmetin e parë. Po, që në tërmetin e parë fillon. Edhe në tërmetin e dytë na kanë marrë që në datën 26 në telefon, 27 kanë erdhur, kanë verifikuar prap, na thanë të dilni jashtë. Dhe nga jo ditë kam ndajtur të vëllaj, tash i kam erdhur këtu afër një më... Kam ndajtur aty, tash i kam marrë të shpinë me qera. Po mirë, kjo që nga... Po mirë, jo, kushte normal. Nuk e di se ka si është shpia e vjetër, po kjo... Kushte normale ka. Shumë nga perfekt. Jemi mirë. Po është në ditë në vitës, kështu që... Po ajo është shkatruar komplet? Prishu... Ka dëmë. Do i bëjmë dhe ca vlerësim të lojë. Tani ne po bëjmë një marrëveshje, jemi duke punuar edhe sot në mëngjes me këtë punën morën. Shpresoj të realizojmë një marrëveshje me një kompani shumë të madhe turke që është fakt në gjithë tregun botëror për shtëpia ekologjike antisizmike, super, super shtëpia. Edhe janë shumë ata ishte si në Amerikë, përgjithsisht. Si në Amerikë nuk ndërtojnë me... nuk ndërtojnë me mure, me suvara, po ndërtojnë këto... betonet speciale, të leta. Edhe... nesër do shkoj një ekip atje, kemi bashkë me këta të organizatave. Do shkoj Elva, bashkë me ta. Në që ose do da në bjullim atë marveshje me ta, do të bëjmë një rindërtim shumë të shpejt të shpive. Se vinë gati, montohen, s'kan as probleme teknike, as pislëk, as... janë super shpejt. Edhe praktikisht ka disa opcione, ne do rrim në atë mesatarën me disë 75 dhe 100 metra, si pas familjen sa. Sigurisht. Do jetë një... të gjitha ta që i kam pas shpinë, që i kam shpinë të dëmtuar, që nuk bëhet më shpia dhe një dorë ndërtim të thellë, do ke një shpi më të mirë sa që i kishin pa të sutim, gjithë. Janë super shpi. Kështu që po shpresoj ta mbyllim këtë marrëveshje këtë javë, dhe pastaj do jemi shumë mirë. Do kemi mundësi që të rindërtojmë me shumë shpejtësi edhe të sistemojmë gjithë. Do jetë një super. Studente? Po. Ku? Kam baruar bachelor për financë,
Excelente, dhe tani jam për master kontabilitet auditim. Excelente. Fakultetin e ekonomisë, po. Kur më bërë master? Vitin tjetër, këtë vit kam filluar jam vit parë. Po mbajte nota dhe excelente, vëndin e punës e këtë hapur, e këtë gati, pret. Mbaj. Por e nga notat s'kem që të bëjmë pastaj, se duhet të fillosh të ndihmosh edhe mami një qikësë. Ka filluar ja si vjet fitoj bursën. Po bursën e merë të shi, po. E merë, po. Edhe atë pagesën vjetore nuk e paguam, ne e fituam bonusin e qeras, morëm qeran e vjetorit. Po vetëm të vajzke? Këtë vajzë edhe një djalë. A, e kje edhe një gjerajdur, ku është e sështë? Djalë nuk e dinim, ne ishte, ka ikur në Itali. Për 3-4 ditë. Po i, kam bërë u shkollën? Ai është 35 vjet. Ai se ka nuk e mbaroi plotësisht. Un diemsh. Po punon, përballon, e përballon jetën vet. Po ajo duhet tash ta mbaj mami 35 vjeç, se ka raste që më shkruajnë mesazhe, jam një nëndër, edhe kam djalin pa punë, edhe dua punë për djalin, pasaj është djali 40 vjeç. Po mi më djali vetë nuk mund të dalë dhe të kërkoj punë, për jo se është mërzitur. Unë vetë punoj nga mëgjezi në darkë, kam 19 vjetë, e filloj punën 8 mëgjezit dhe më 20 darkës, edhe fati që më rakë shtu duat të mos i mungoj gjë familjes time, fëmijës tim, se kam një fëmijë që vërtet do mbështetjen time se ma ka shpërblyer. Shumë mirë, shumë mirë. Plus që gjithë familja zë dojnë me nota 10 me eksilin. Dëmë dhe në një bursë për tjertë. Po, duhet dhe në një hudër në shpi, në formë gjallë. Dhe për syrën e keqë. Kërëtarë, dje ka luam edhe 266 qërat tjera. Baroj kjo, 1120 janë, no? Po, kemi vajtë fix 1118. Kishin dhe disa raste speciale dhe që ju latë me meragdje, pra i ta nga Lubonjën, për gjitha ishtë për ndjekujt. Edhe gjitha që ndodhi ishtë i thashtë e këtyre të shoqatave, sa bëni status në Facebook edhe hartime, me dy reshta, ja zonja e divet, me dy reshta, vetëm kopja e kartës, në s'na duhet asë logari bankare dhe ne i kaluam. Kështë në momentin që lanë hartimet në Facebook dhe u fokusuan të azitëm, u zitë për 2 minuta. Dhe do bëjmë dhe një mbledhje tjetër për gjitha të kodërkamzës. Vendimin e morëm dhe në këshillë bashkiak, do prishen të dhjeta, pra edhe 8 të zaptuarët, edhe 2 konviktet e vjetër. Janë konviktet që janë bërë me punëtarë, pra vinte vajza studente dhe ndërton të dhomën e vetë. Ajo kontabiliste, financa, veterinaria, hortikulturë që kanë pas atje, dhe ndërton të latë qëtula. Kështu që edhe ata që thonë hoqen vetëm to të zaptuzve dhe jo të studentve, kanë gabim se aty po i prishim të dhjeta, si pas porosis që ju ladhe dhe vlerësimit të studit ndërtimit. Kështu që do bëjmë një mbledhje të fundit për atë paket, edhe me përjashtim një kokret vogël, kush ka pas nevojë, jemi gjenë në ekspres. Po jo më historia asaj, e kësaj Lubonjës, ishte histori tipike e shfrytëzimit të një situatë për të dukur, dhe tonë sepse faktikisht ne që kur e morë vendim për t'i prish ato e kishim gati të gjitha qerat. Mirë po të ashtë i këta të analizave të këtyre pseudo-humanizmave, këta duan halle, që t'i nxirin, që t'i nxirin vetë në televizor, këta nuk duan zgjidhje. Zgjidhje t'i lën pa punë këta, kuptonë? Që që këta, kur është një halë, duan që ta qojnë televizor, edhe t'a zmadhojnë, edhe të bëjnë dhe akuzë dhe të shara, po kjo është histori tjetër, mos me jadhe aji. Shkredi. Një mua mu realizuan të tëra në kor rekord. Usha formularin, më lajmëruan që ke fituar bonusin, më lajmëruan që ka dalë shkomere, nuk kam qartë të themë, mbështetjen e kam patur maksimale nga të gjithë këta që më rrethoi. Qoftë edhe njerëzit që më mbështetën, që më mbajtën. Po shpia është këtu në krahun tjetër të rrugës? Shpia që ishte para kësaj, ishte këtu. Është kjo e prishura. Kjo e prishura, kush ajo originalja? Është aty. Vasal Gjermani? Po. Po. Po shpi e vjetër, a? Po shpi e vjetër, ajo një pjesë e shpisë është ndërtuar para 1870. Tironcë? Tironcë. Tironcë, po që? 1870 në ka lindur gjyshi cimit aty. Edhe është bërë copa-copa, shtoj një këte. Edhe përfunduam kështu si përfunduam. Do t'a bëjmë më të mirë. Ju e jeni pronarë të tokës aty? Po, po. Do t'a bëjmë të shpinë
Falënderit. Model. Sa kjo që thoni ju vjen me vinç si kuti, praktikisht me module. Ajo bëhet, ato montohen shpejt, janë super, janë edhe kanë një termoizolim fantastik, që kanë janë dhe nga pikpamja energjetike, kursejnë energji, sepse ulin fatura, sepse në kanë shumë termoizolim të mirë dhe janë të freskëta në vapë dhe janë të ngrohta në ftohtë. Sigurisht nuk janë, në patjetër që duan atë pjesën, po ulin shpenzimet për energji. Është një inovacion edhe më vjen shumë mirë që po shpresoj ta mbyllim marrëveshje. Jo çdo keq që vjen për keq, se thonin mamat tonë. Jo, jo. Ndoshta prej kësaj dalin me ca shtëpi që janë më të mira, më rezistuese dhe larg qoftë nëse ke vjen sfida të tjera, të paktën e di që ajo përballon atë. Inshallah Zoti mban dorë. Të uroj çdo të mirë. Faleminderit. Të kesh fëmijët me shëndet, me jetë, me suksese. Shumë faleminderit. Edhe për çdo gjë që ke nevojë, ne jemi në dispozicion. Ti notat, ti s'ke fillë ti. Notat dhe vendin e punës që të hapur edhe po të pret. Është nuk është vetëm fëmijë not, nxënë studente notave, po është ekselente edhe në jetë. E kam mbështetje të madhe. Po s'ka kujt ngjaj. Kujt do ngjaj? E kam mbështetje të madhe. Babit dhe mamit do ngjaj. Ju falenderit shumë. Gjithë mirat edhe... Falenderoj shumë. Ta kaloni i gëzuar vitin e ri dhe qoftë me kaq. Shumë falenderit të gjithë bashkë. Vitin tjetër do t'ju qëmë në shpinë e re shumë. Falenderit, shumë falenderit. Falenderit. Fala vlajtë dhe thujtë si dhe duhet. Mirë, si jeni? Dalja? Po. Lagja? Nalem në futë me... Sile në futë, të? Jo, nuk të lëmë të lëmë futë. Në në jemi me ato të nëpravishtat. Këtu për 27 vjetë në përgjyqe. 60 vjetë që jetojmë këtu. Ta shina nga në këtu e në gjyqë të meli, se që do bërë... Këçëkëja, për futë i gjemë... Këçëkëja do të regulloj mirë, më s'kime rajtë. Po shpi të qaka shpi, pëse nuk ju... Jo, kjo është kuja motrës time, jo, pëse nuk ju dënë të futën i këta. Jo, nuk bëjtë fjallë janë... A, si u lakë të futën i të takoni mua, ja unë të takoni rrugën, njëla... Mu rrugën të kejnë të takoni rrugën, ta që mësë... Ajde, ajde... Në pashë. Shtata ka që një një sitë në pak së të dërë. Shtata figurë e rrimë? Si jeni? Si jeni? Që e këtu më akoma? Sa popullor është me, në rrishë, po të rrimë. Të nderon Tiranën. Si jeni, bo, një, që bo? Karolina gjatë që jemi. Je si unë se s'ke flokë për momentin, që një... Të rritë. Jo, të gjatë pas në gjatë. Mirë, mirë, mirë. Unë i rritë, ja, mi lasë që. A thë? Mirë. E të lajë s'ku? S'kemi pas në një problemë, në? Ja dhe lani. Po, pesa rritë, që vazhdoj, regulohan s'kallë. E regulohan, a jënë? Më të vajtë ashtë. Ka... Janë një aty familje që nuk rritë. Në palatit që ka plasaritit dhe që institutin ndërtimit ose ingjinerët kanë thënë që është vetëm plasaritit që mund të rekuperohet, nuk do hapim panim. Do ta verifikojmë. Do më ka një 760 palatit. Normalisht, nëse janë thjesht plasaritit, nuk e ditë në qarë niveli, por nuk dhe jetë problem. Me gjitha të, ne duke të bëjmë dhe në fundat të kontrolin, që mos kemi... Letra të knaqe. Letra të knaqe. Fillimisht skanimi ka qenë. Nuk janë fëmijët e Jezu Krishtit, janë fëmijët e Shën Tomajt, po nuk prekën, nuk besum, që që duhet me rrëm me prek, me prek. Ajde, mirë pafshim. A i shkaj një thosht dhe lumë kështë beson pa prekur. E di si tash, bëmi i kushtime. Se vështirë, se vështirë. Se ka një qunë të mirë daj. Kërshin nuk e bëjmë dojtë se atë qurin e kam në kokë në vete, kështu që nuk i them dojtë. A kjo është amohë, kejtë? Nuk bëjmë dojtë, nuk bëjmë dojtë pasaj. Nuk bëjmë dojtë pasaj. E kam kokë në vete, atë është... Tjeni mirë në shpirë. Ana, hajde t'i kilo.